Tre kthesat e forta majtas që parashikon programi për njërilindje shqiptare. Në kapitullin për rinin, janë prezentuar dhe diskutuar me të rinjtë e Sukthit nga ana e sekretarit për rinin dhe emigracionin në Partinë Socialiste, Erjon Veliaj dhe deputeti i qarkut të Durrësit, Gazmir Bishga. Duke folur për strategjinë e qeverisë së Partisë Socialiste pas 23 qershorit, Veliaj dhe Bishga janë përgjigjur interesimit të madh të rinjve për të mësuar lidhur me hapat që do të ndërmarrë kjo parti në qeverisje për të rikthyer rinis shpresën dhe optimizmin e munguar si pasojë një politike rënuese të qeverisë së djathtë. Arsimi profesional, duke u dhënë të rinjve një mundësi të dytë përveç shkollës së lartë për të fituar një zanat me të cilin më pas të mund të hapin një biznes dhe të fitojnë me dirësën e tyre, është kthesa e parë që programi socialist parashikon. Hapi i dytë, shumë i rëndësishëm, është investimi në arsim, duke synuar ndryshimin e situatës aktuale. Kjo do të arrijet nëpërmjet rritjes së buxhetit për arsimin publik dhe kontrollit të operatorëve të tjerë në treg. Synimi për institucionet private të arsimit të lartë është akreditimi dhe rankimi i tyre. Dhe ajo që është konsideruar, kthesa e tretë e fortë në drejtimin e politikave për rinin, është ndryshimi i politikave të punësimit, duke e kthyer shtetin në një punësues aktiv dhe jo në një vëzhgues inferior që vetëm sa numëron të punësuarit dhe të papunët. Një nga propozimet që ne kemi dhënë është që të transformojmë disa çështje, çështja e parë, çështja e arsimit. Të fokusohemi më shumë në shkollat profesionale. Nëse ty t'jepet të punosh në kompjuter dhe do të bësh programues kompjuterish, bëu programues kompjuterish që në gjimnaz. Në qoftë se t'jepet dhe do të merresh me çështjen e fermës të familjes tate, më mirë mëso se si funksionon ferma dhe mëso disa njohuri bazë që në gjimnaz. Në qoftë se do të fillosh një biznes vet, do të kesh i dyqan ose do të fillosh një oficinë mekanike ose do të bësh një supermarket tjetër, mëso si marrët bilanci që në gjimnaz. Oferta jone e dytë është që të fillojmë merremi seriozisht me sportin. Sot ne gjithë shqiptarët merremi seriozisht me sportin, po merremi seriozisht në pikat e bastave. Ka shumë pak mundësi që me kosto zero ne të aktivizohemi në aktivitete sportive. Është bërë luks të pagush për kalçetën sot. A nuk do të ishte mirë që ne t'i kthenim klasat sportive në çdo shkollë dhe ai që ka talent, që mund të jetë nesër Messi ose Ronaldo i famshëm, ta zbulojmë edhe ai ta sponsorizojmë që kush e meriton, letë eci përpara. Propozimi ynë i tretë është që rekrutimet në administratën publike të mos i bëjmë me emër dhe mbiemër, po secili të marrë një numër elektronik që përfaqëson identitetin e vet, që askush nesër të mos pyesi si e ke mbiemrin. Nëse e ke Berisha ose Topalli ose kushdo tjetër, ti duhet të jesh i barabartë për të futur në administratë. Sot nuk është kështu. Kjo çuna dhe goca është Shqipëria që duam. Do t'i bëja thirrje që me datën 23 qershor të mos më dysheni, po të votoni për Partinë Socialiste dhe për Edi Ramën kryeministër.